Pas një ave pushime me familjen e ti dhe nënën Angelina, ku festoi edhe ditëlindjen e ti të 39 me një mbrëmje surprizë të ideuar nga Kiara, Luizi tashmë është gati për të rikthyer koncerteve. Mësohet se këngëtari ka një kalendar të ngjeshur me data koncertesh prej 17 korrikut deri në 25 gusht. Ja 27 koncerte që Shkodrani do të performojë në sezonin veror. Gjithashtu një tjetër bashkëpunim muzikor pritet të publikohet. Aludohet se do të jetë një projekt i përbashkët me këngëtaren Fifi, me të cilën u pa para disa javësh duke punuar në studio muzikore SBS Music Entertainment. Kujtojmë se Luizi deri tani, duke paraprirë sezonin veror, ka publikuar disa bashkëpunime, si ajo me Geto Gjizin, Belinda Ademin, Ermal Fisullaun dhe DJ Kimi Oh.